Sheikhul Islam Ibn Taymija rahimahullah e përmend një fakt historik. Thot në Sham, Shami është vendi i Sirisë, ku është Siria e sodit, Libani, Jordani edhe Palestina. Kjo pjesë quhet Sham në terminologjinë e muslimanëve pra. Thot Sheikhul Islam Ibn Taymija rahimahullah, sa herë në Sham kur muslimanët e sulmonin një bazë, një kështjell, një vend të armiqve, ata nga dëshprimi në momentet e fundit nuk kishin armë tjetër vetëm se fillonin të talleshin me Muhamedin a.s. dhe të ofendonin Muhamedin a.s. Në këtë moment muslimanët e dinin se humbja e tyre është afër. Në këtë moment muslimanët e dinin se dështimi i tyre është afër. Dhe për këtë shkak thot edhe më shumë intensifikonin sulmet kundër tyre dhe me lejen e Allahut pas një kohe të shkurt armiqtë e muslimanëve dështonin. Kjo pra është një analizë përgjithshme e kësaj dukurie.